zbulonin që t'isha dhe unë atë ty me ta, pasi do më dukte si kur po takoja vllajin tim. Ishte diçka shumë vështirë. Janë skena të fuqishme njerëzore. Kjo ishte dëgjuar vetëm në për legenda. Çvarrimet e luftëtarëve kanë diçka të veçantë. Thonë që trimët, si tre të dheju. Në këtë heshtje, kishte ngrirë gjithçka. Krismat dhe lotët. Sot ato por i zgjohen sërish. A keni zemër burra, si kur u fliste qielli. E ndriti në Kosovë s'ka me vdekën kur nuk harrohet për jetë, se ka dhënë kontribut të madh. Ai njeri që e jep jetën për atë dhe, ai është i pavdekshëm tek populli, tek shteti, tek Zoti gjithëshonë hu. Prandaj i dëshirojmë që tonësht i dej edhe e ndritësora, sepse i tila ka dhe i til do të jetë, dhe i til edhe ta lohi do të jetë. Saj e ka dhonë jetën për kitë vend. Beson isha shumë krenar që kam posë të një këtë djallë. Edhe pastaj duke një ofërsëm atë i për dhe duke posë mundësi me lezua dhe me po edhe në bisi dhe me shumë njëz e kam vrejtë sëse me një sa njëjtë të malë kam posë mundësi të jemi në kontakt edhe të bisedoj ashtu shkurt, po me aqë shkurt sa kam biseduar edhe sa jem njofë me ta, për të dhënë kam një vitin krenar, që së më ka ardhe fështirë kur që të shkoj të vizitoj disa herë familjën e tine në Kavaj, pikrisht, pi respektet ma që kam pas për Indricana. Indricana për ne është një figurë shumë e malë historike, unë jam e therapsod edhe do të këndoj deri sa të jam në këtë tokë për Indricana edhe gjithë shokë të ti që ranë për lirin e Kosovës. U dhëtoj me avion kur u nisë për në Kosovë. Dhe për sëri sot me avion po largohet nga Kosova. Ecën maratonomaku modern i lirisë. Fluturon shpirti i ti në u dhëtimin e përjetëshëm për në Kavajën e dashur. E rallë kjo liri hynore që i erdi kështu nga lartë Kosovës. Ecën trupi i ti maleve, luginave, në përqia, e zbret sërish në tokë, në barin e butëve në lindjes. Kjo ishte dasma i ti me muzikën e plumbave dhe lotët e lodhur. Vetëm grykat e armëve po prisnin të buzëqeshnin për sëri e të digjeshin me sytë ka qieli. Erdi si një engjëll në qytetin e lindjes që kishte dali tëri për të pritur e për t'i dhënë lamtumiren e fundit. Ndë një fare pak vetëm rreth 2 orë me prindrit dhe banorët e pastaj në heshtje e nisën për në banesën e përjetëshme ku u rivaros me të gjitha nderimet si hero. Kohë më vonë, kur bisedoja me nënën e Indritit, më thotë: tani ndjehem me qetë që e kam varin e djalit këtu, sepse shkoj sa herë dhe përshëndetem. Gjeku jo të dherë lumët të keqen, po unë që nënë e këmë bëha lalë Kosovë, dhe të keqen nënë aty, o Indrit, o shpirti nënë statë, o Indrit. Madhështia e vendosmërisë e Indritësarës për të rështuar në radhet e ushtrisë shqiptarët Kosovës, për shqirimin e Kosovës nga sundimi i Serbë, realisht merë dimenzionet të reja që ishin të rallët njerëzit që e kishin nga dishmërin për të flijuar për një ideal komtar, si që ishte rasti i Indridit, por edhe i disa shokve të tjerë. Dhe është një vërtet të madhe. Indrit se cara varën e ka tani në Shqipëri, po gjakun dhe një pjesë të jetës, dhe është pjesën më të lavdishmit jetës e ti e ka në Kosovë. Dhe naturisht, aji edhe sot vazhdojnë të jetoj në Kosovë. Në gjitha gëzimet,
gjitha përkujtimet, gjitha fitoret që ka ndodhur në Kosovë. Mendoj se luftari kudo që është, lufta e tij jeton. Ajo që ka bo, ajo që ka ra, nuk ndryshon. Ai pushon në vendin e lindjes, afër familjes edhe miqve të vet, nështë është edhe një anë e mirë, sepse kësi soj ajo harta e liris plotësohet, pra dhe me një varë dëshmorit luftës në Kavaj. Për ta bërë akoma më të gjallë këtë hartë lirie, me kufi njerëzor që s'do t'i prek kur haresa, kujtimin për Indrit Carën do t'a gjejmë për herë të pranishëm në familjet kosovare. Për fytyrimin, për shokun e rrallë të luftës, nuk do t'a zbe kur koha. E kam e më të bukur në bujë, e shokit, bobet, kavoja që karo për Kosovën. Gjëgjë u malon emrin Indrit Gojë, ka ndosht se e ka pos shok bobi Indrit Carën, edhe tani mu ma kalon emrin Indrit Gojë. Këta janë Indritat e Kosovës, që japin dhe më vlerë prej jetës së tyre, kujtimi të veprës e pavdekshme të ushtar Kavajës. Kur të rriten, ata do t'a kuptojnë më mirë bukurin e emrit që mbajnë, e do t'a ndjenjë për herë mbi supe ngrohtësin njerëzore që do t'i vijë si fllat nga largë. Prej vitesh deri më sot, kjo derë s'është mbyllur kurrë. Është goja e hapur që kërkon të flasë me të gjithë. Se ka mallë për t'i dëgjuar të gjithë. Dera e dashur bujare e Lulzim Carës. Qishtyn ka që shumë njerës të vinë nga ana e anës në shtëpinë e Carave. Kjo shtëpi është kthyer në simbol për gjithë secilin shqiptar nga Kosova. Ata e quajnë si detyrë të paktën një herë të vinë në shtëpinë e heroit. Duke vepruar kështu, me një ardhje të pafundme njerëzore, ata e kanë shenjtëruar këtë shtëpi. Ja, siç ndodhi me këtë takim të papritur për para syve të Indritit. Ne kishim ardhur nga Tirana për të xhiruar, ndërsa këta nga Prishtina për ta përkujtuar. U takuam kaq befasisht në sheshin e pëllumbave me këta njerëz të mirë, aqsa dhe emrat sua mësuam dot. Por s'ka gjë. Gjesti që bën ata është emri më i bukur në botë. Një buqet dashurie u mboll në zemër të qytetit prej tyre, siç mbolli ai jetën e tij atje për lirinë e Kosovës. Është një akt të cilin rallë njerëz e bëjnë. Ai e ka bërë për ne, për vëllezrit e vet, edhe mu për këtë ne sot e gëzojmë këtë ditë edhe kemi ardhur ta vizitojmë lirshëm Shqipërinë në mëdhenjën tonë. Ndërimin më të madh që mund të bëhet për një jetë të re, siç është jeta e Indritit, i cili ka dhënë jetën për Kosovën që të jetë Kosova e lirë dhe ne sot ta gëzojmë atë liri të cilën ai e dha jetën për të. Unë e vim nga e vend ku Indrit Cara e dha jetën në Gallush, në regionin e Lapushës, dhe ai sot rron në zemrat tona dhe në zemrat e çdo kosovari. Këta njerëz për mua janë imazhe paqe, imazhe miqësie. Unë ndiem shumë i ngrohtë, shumë i ngazdhur, por tash janë emocionet bëj dhe punën e vet. Për krababait e Indritit ndihemi shumë të emocionuara dhe të ngazdhur për shkak se Indriti dha lulën e rinisë për pavarësinë e Kosovës. Dha shumë për këtë tokë dhe për këtë popull. Lavdi. S'po mundem me folë, se kom emocione. Lavdi u qëllë gjaku i djalit juaj edhe i të gjithë djemve tanë të Kosovës dhe gjithë Shqipërisë.
Nën Gjemailia e ralla edhe çanta. Me sytë shterur ku folen ka dhimbja e uritur, i pret në çdo kohë miqtë mirë. Vetëm kështu ndjehet disi më e qetë dhe harron t'i lodhë dhe më kujtimet e saj, të cilat kanë rrugë për të bërë, rrugë të vështirë e të mundimshme. Dhe kështu, me një dhimbje e pa fuqi fjale, ngushëllimi thërmohet në grimca përvëlluese brenda shpirtit të saj, për t'u ribërë në një emër, s'dihet se kur. Këta janë tituj, vlerësime, këngë, nderime, mirënjohje e respekt që çdo i gjallë do t'i ëndërronte. Heroi i filmit ton nuk pati kohë të ëndërroi. Ai vulosi me gjakun dhe mishin e tij fuqinë e shpirtit njerëzor që bën heroizmin. Ai iku dhe na i lan ne si kujtim gjithë këtë pasuri jete. Shkruan babai, gjithë që kujtohet. I duket si kur flet me të birin. Shkruan dhe dora diku i ndalet. Përse deshta pyes te vall? E gjdasëm do t'i bënin këtu në kavaj. Kjo do të ishte dasma e dytë e ti. Lulëzimi nuk ka ndërmend të shkruaj ndonjë libër me gjithë këto shënime që mban. Ai don tjetër gjë. Don t'i shoh ashtu siç i ka shkruar vetë, germ për germ e fjal për fjal, këto fjali të ralla. I duket sikur i rrit vetë vitet e jetës që i ndriti nuk i jetoi. Lum kush arrin t'i lexoj gjithë këto shënime. Gjithë këta margaritar që kur s'do t'u zbehet drita e shkëlqimit. Unë, për vete, them se pata fat. Dhe u mundova t'u apërcjell edhe ju një pjesë të kësaj arome njerëzore që si ndahet njeriut deri ditën e fundit. Gjithkund më shfaqet në rrjeshta ushtar kavaja. Gjaku i të cilit nuk e duroj kur burgun e zemrës. Nga këto shënime, kupton shumë. Kupton kuptimin e jetës. Edhe pse e shkurtër, ajo është mbushur plot e përplot me kuptimin e gjithçkaje. Në këtë zabel kura, çdo pranver, do të qelin lunet, do të shkri dëbora, e do të rjedhin burimet. Kalimtarit që do t'i bjerë rruga për këndej, do të ndalë hapat, e me gjithë zemër, do t'i japë rahmet shpirti të djalit kavajas që aq shumë i donte këtë tokë e këtë qiell të Kosovës. Çepim
vet harte nadlëutë. Tjetrim than buzat ria tikut. Gjithmon njësoj dhem, dhem zlog ish një dores. Njësoj lej flatrat shqiponjes. Një lule Kosove në bau trimërie. Një flamur i kuq shqipërie. Gjat jeta vlëzër, djem të Dardanis. Jam ushtar kavaja, bali trimëris. Vlaja dhe mja sharit, një piskën dërbev. Neve do t'ja qepim dhe partë në dhëtëu të. Jun gjat jeta vlëzër, djem të Dardanis. Jam ushtar kavaja, bali trimëris. Vlaja dhe mja sharit, një piskën dërbev. Neve do t'ja qepim dhe partë në dhëtëu të. Neve do t'ja qepim dhe partë në dhëtëu të.